Kiara Tito dhe Luiz Ejlli kanë hedhur një video të re në Instagram që ka bërë menjëherë xhiron e rrjetit. Çifti më i komentuar i showbizit shfaqet në një seancë të tipit Këshillim çifti, ku humori, thumbimet dhe batutat janë në qendër. Në video, këshilluesja iu drejtohet me pyetjen klasike. Si po ju shkon bashkëjetesa? Kiara, pa humbur kohë dhe me buzëqeshje ironike, përgjigjet. Po ma nxin jetën. Këshilluesja vijon. E keni provuar të komunikoni? Luizi i përgjigjet me stilin e tij karakteristik. Po normal. Por momenti që po çmend rrjetin është kur pyeten. Deri kur mendoni të vazhdoni kështu? Kiara shpërthen duke thënë. Deri në shkurt po. Ndërsa të dy bashkë e mbyllin me batutën epike. Na e thoni titullin të paktën. Po, Pallati 176, po për atë s'po biem dakord. Gjithçka tregon se çifti po sjell një film plot humor, ironi dhe situata të çmendura, dhe videoja e sotme është vetëm traileri i parë i koduar.